Edmond Sulej, kreu i drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës, kaloi me sukses vettingun duke u rikonfirmuar në detyrë. Në tërvjetorin e rinisjes së këtij procesi, ku në si do të kalojnë krerët e lartë të policisë së shtetit, Sulej ishte emri i parë që kaloi tre filtrat e vlerësimit. Ati u kontrollua pasuria, ju bë vlerësimi për aftësinë në punë dhe pasërtinë e figurës nga trupa e kryesuar prej Arben Sefaj, relatore Denis Asina dhe antare Suela Bulku. Trupa e vlerësimit AMK-s, bazuar në pikën 7 të nenit 56, të vizit 12-2018, pasi u blot në dhomë këshillimi, në bazë të vermës A të nenit 59, se dhe të pikës 1 dhe 2 të nenit 60, të vizit 12-2018, vendosë. Konfirmimin e detyrë të subjektit të vlerësimit zotit Edmond Rej Sulej me funksion drejtor i drejtorisë vendore të policisë Shkodër në policinë e shtetit. Pas përfundimit të procesit të vettingut për kreun e policisë së Shkodrës, reagoi ministri Brendshëm Tauland Balla, i cili tha se procesi i vetpastrimit të policisë së shtetit lidhet ngushtësisht me garantimin e integritetit të drejtuesve të policisë. Për këtë qëllim do të vijë vettingu i funksioneve drejtuese në polici si një mekanizëm i domosdoshëm vlerësimi, i cili rrit besueshmërinë e drejtuesve brenda organizatës, por edhe forcon besimin e qytetarëve. Për gëzimet trupave vlerësuese dhe drejtuesve të agjencisë së mbikëqyrjes policore për punën voluminoze, tha Balla. Të gjitha subjektet e policisë do t'i nënshtrojnë edhe testit të drogës, si dhe do të vlerësohen nga varësia e alkoolit apo lojrave të fatit. Vettingu nuk do të kryhet nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, por Agjencia Mbikëqyrjes Policore. Në sit nuk do të kalojnë 12.000 efektivët nga gradat më të larta të ato më të ulta, por vetëm ata që synojnë poste drejtuesish ose funksione me risk të lartë korruptimi. Në muajin prill të këtij viti, Agjencia Mbikëqyrjes Policore holli shortin ku përcaktoi konkretisht 36 emra që pritet t'i nënshtrojnë vettingut, mes të cilëve drejtorë në strukturën qendrore të policisë dhe drejtori të qarqeve.